Të mbledhur për administrimin e zgjedhjeve të vitit 2025, kryetari i prezencës së OSB-s në Tiranë u bëri thirrje partive politike të gjejnë gjuhën e konsensusit dhe të zbatojnë vendimin e kushtetueses për votën e diasporës. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendos sot afatet për organizimin e zgjedhjeve në Imar më 4 gusht, parashikohen në ditë fushat. Kandidatët duhet të regjistrohen deri më 22 korrik. Partia Socialiste garon me Vangjel Tavon. Opozita ende nuk ka një emër, ndërsa ish kryebashkiaku i zgjedhur i Himarës ka kërkuar në gjykat pezullimin e këtij procesi. Pas zbardhjes vendimit të gjykatës së lartë, SPAK do të nisë menjëherë hetimet për 21 janarin, kështu ka konfirmuar kreu i prokurorisë së posaçme Altin Dumani. Ai tha se vendimi do të zbatohet dhe do të hetohen edhe rolet e Bashës dhe Berishës. Dumani tha se për Sali Berishën po bëhet dhe hetim pasuror për dosjen Partizani. Krye inxhinierit OSHE-s në Durrës Arben Alushi ju doq makina në orët e para të mëngjesit të sotë. Mjeti ishte i parkuar dhe dyshohet se zjarrdhënia ishte për shkak të detyrës. Dionisi Kaplani, 22 vjeç, u qellua në Athinë apo zbriti nga makina duke mbetur i plagosur. 8 plumba u derdhën nga një grek drejt makinës së tij. Shqiptari djeg kishte dalë nga burgu pasi ishte arrestuar për trafikimin e 2.3 kg kokainë. Nisë sot në Washington, samiti treditori liderve të NATO-s, Stoltenberg, prezentoj tre prioritetet aliansës, si lufta në Ukrajinë, forcimi mbrojtjes dhe i partneriteteve globale. Në samit të pranishëm Kryeministri Rama dhe Ministri Jashtëm Igli Hasani. Spanja do të nisi favorite gjysëm finalin e partë të kampionatit Europian, mbrëmjen e sot me kundër Francës, kjo edhe pse La Roja ka disa mungesa, ndërsa të gjelat duhet i shkojnë deri në fund të këtij kompeticioni edhe me qëllimin për të barazuar Spanjën nga numri trofeve.